Zëdhënësi i qeverisë greke Dimitri Zanakopoulos në një intervistë për Radio Alfa 984 edhe njëherë ka përsëritur qëndrimet e Athinës zyrtare se parakush për zgjidhjet e çështjes së ish Republikës Jugosllave të Maqedonisë është që të panon obligimin për ndryshim të emrit të saj kushtetues. Është e nevojshme marrëveshje ku qatërsi do të përshkruante hapat e zgjidhjes, ndryshim të emrit në marrëdhënie ndërkombëtare, pastaj ndryshim të kushtetutës të IRM-s dhe pastaj vjen mbështetja e Greqisë për integrim të fshinit në të gjitha organizatat ndërkombëtare. Kjo është pozita jonë që e paraqitëm edhe gjatë negociatave, thot zëdhënësi i qeverisë greke, Dimitris Zanakopoulos.